Mbi 174 persona kanë mundur të përfitojnë një vend të ripune në 6 muaj të parë të këtij viti. Drejtori i zyres së punës në Lesh, Fatmir Delishi, thotë se programet për nxitjen e punësimit kanë mundësuar hapjen e vendeve të reja, ku përpërsi kanë familjet në nevojë, gratë, të rinjt dhe komuniteti rom e ajë egjiptian. Prioritet do të jetë personat grave, kryesisht dhe të rinjve. Si të njerëzve që kanë aftësi të kufizuar dhe romë dhe egjiptianë. Janë organizuar edhe kurse formimi profesional. Drejtori i zyres së punës ka bërë të ditur se krahas bashkëpunimit që kanë në shkollat profesionale, synohet që deri në muajin shtator të rihapet shkolla në fshatin Krejan, e cila do të përgatisë profesionist në agroturizëm dhe bujqësi. Ne marrim vazhdimisht kontakte me subjektet dhe marrim mendimin e tyre se çfarë profesione kërkojnë më tepër. Dhe kryesisht ata kërkojnë në fushën e shërbimeve të sektorit të turizmit, si dhe në sektorin e bujqësisë. Së shpeti ne do të grim prapë në përmjet qëtës të formin personal të levisën që është në Tiranë, për zonë e Veliut, po bëj përpjegu për të mitur një kurs kualifikimi në kraj, të kish shkolla profesionale që ka qenë, dhe kërkojmë që ta rifusin pasurin në punë në shëtër të këtë vide. Tregu i punës në Lesh ka rritur kërkesën e tinda e punë kërkuesve, dhe sigurisht, profesionistët janë më të avantazhuar.